Si e shikoni zgjidhjen e kësaj çështje, pasi në fakt ajo çfarë ndodhi dje nuk është se ishte surprizë, ishte diçka e pritshme, por sa shanse ka që të zgjidhet brenda presidencës slovene? Realisht presat e Maqedonisë janë që në brenda presidencës slovene të ketë një divizje për shkak të një të marrëdhënieve shumë të mira të Maqedonisë me Slovenin, por edhe një inercioni të ish Jugosllavisë dhe njohjes të situatës në Maqedoni nga ana e Slovenisë. Mirë, po nëse përcjellni qëndrimet bulgare, qoftë pjesët politike, asaj akademike, po pjesa edhe qytetare, shihet që problemi, mendoj unë, është duke shku e duke u kompliku më shumë, më them se qëndrimi bulgar është betonuar, ndoshta edhe mund ta quajmë edhe qëndrim shtetënor, dhe që është shumë e vështirë mbrenda një periudhe të shkurtë të zgjidhet ky problem. Janë bërë disa përpjekje të gjendet ndonjë solucion i mundshëm, paktën pikpamjen e formulimit të fjalive për zgjidhjen e kësaj çështje, mirë po duket të shumë e vështirë. A mund të ndikojnë zgjedhjet e 11 korrikut, mazhoranca e re që mund të krijohet atje, të ketë një qasje pak më bashkëpunuese për këtë çështje? Dy vendet futën në zgjedhje, edhe në Maqedoni në muajin tetor janë zgjedhje lokale, ndërsa për Bullgari vetëm e përmendet. Mirë, po nga ajo që përcjellni ne nga shkupi, nuk ka ndonjë dallim të madh mes çarçeve politike vendose ose më të kuqishme të Bullgarisë rreth çështjes rreth kontekstit të Maqedonisë. Aq më shumë situatën e komplikojnë edhe komisionet e ekspertëve që janë të formuar nga do të dy shtetet që për të hartuar një histori të përbashkët, të cilët lëvizja e këtyre komisioneve se po bën disa vite që mbajnë takime, lëvizje drejt zgjedhjes së disa periudhave caktuar historike, por edhe figurave caktuar historike janë shumë minore. Duket pak pa fat Zoran Zaev në fakt në këtë marrëdhënie me Bashkimin Evropian, arriti një marrëveshje historike për ndryshimin e emrit me Greqin, shkoi në zgjedhje, fitoi zgjedhjet dhe tashmë del sërish të Bullgaria. Po ne këtu që i përcjellim ngjarjet si them, sidomos në 3 dekadat e fundit ose më them që nga 45-a e këtij, e kemi ditë dhe kemi paralajmëruar disa herë që kontesti mes Maqedonisë dhe Bullgarisë është shumë më i vështirë se sa kontesti me Greqisë dhe Maqedoninë. Thjesht u bëhet fjalë për identitet. Pra, çarçet politike dhe akademike bullgare nuk pranojnë identitetin maqedon atëherë në vitin 45. Në ndërkohë që në Maqedoni, pa vitin 1945 e këtej, për shkak të rrethimeve të ndryshme, është i krijuar një farë identiteti kogja i fuqishëm brenda etnikumit maqedonas si identitet maqedonas dhe gjitha ato figurat historike, ato ngjarjet historike që kanë ndodhur në 45 e këtej, do të konsiderohen si maqedonas, ndërsa nga pjesa bullgare si bullgare. A mos është mirë që Bashkimi Evropian të ecë me atë në fakt që promovon në më së shumti që secili vend vlerësohet në bazë të meritës së saj, pra të kemi një ndarje të vendeve, sepse kështu, si që biseduam dhe pak më parë, në Ballkanin Perëndimor të gjitha vendet mund të kenë mos marveshje që mund të mbahen penga një vend tjetër. Po, edhe kjo debat është hapë në Maqedoni dhe problemi shumë i madhë është i Maqedonisë, si të si domo si elitave Maqedonasë, se futja një farforme me një fes e Maqedonisë me Kosovën dhe Bosnën dhe Hercegovinën, shtetet të cilët kanë probleme kogja serios dhe në kuptimin Kosova me Serbinë ose edhe Bosna dhe Hercegovina për shkak të rrethanave të mbretëshme, po edhe marrëdhënieve me Serbinë. Prandaj insistohet në çdo formë që Maqedonia të mos shputet nga Shqipëria. Mirë po, mund të vjenë një moment i caktuar që mund të ndodhë edhe kjo shputje, sepse durimi, si thoshi, edhe qëndrimet janë ndoshta i përgjithshëm në Luksemburg, që të ka një konsenzus në studenteve të BE-s për Shqipërinë, duke përfshi edhe Bullgarinë. Pra dhe durimit mund t'i vijë në një moment caktum edhe fundi. Do t'a ruajmë ne dot këtë konsensus deri në tetor të gjitha vendeve, që është ndoshta hera e parë pas shumë kohësh që e kemi? Konsensusi besoj se... Apo na e banë nga që e dini që s'do hapeshin negociatat? Nuk besoj. Besoj se në fund, më në fund,
te i kalua dhe për Shqiprin të paktën, u te i kalua i ngërqi madhë i cili quhet Holland. Kjo ka një arsye të veçantë, sepse është Holanda. Holanda është një nga shtetet krijuese, themeluese të Bashkimit Evropian. Dhe në fund të fundit ka një, ndoshta një fjalë pak më të fortë se gjithë se një pjesë e shteteve të tjera, të cilat janë i janë bashkuar Bashkimit Evropian ose komunitetit të atërshëm Evropian më vonë. Sidoqoftë, besoj se ngërçi të paktën nga Holanda është e kaluar, nga Franca gjithashtu. Nuk besoj më se është çështje e përmbushjes së disa kritereve nga Shqipëria, të paktën të gjithë faktorët dhe aktorët evropian kanë dalë në mbështetje të Shqipërisë veçanërisht me të gjitha për të gjitha arritjet që ka arritur. Kështu që nuk besoj se do ketë ndonjë çështje konsensusi përsëri. Ngërçi ngelet, ky që e dim tashmë për problemin e ato që diskutuam e të dyja vendeve, nëse do ndahen apo jo. Është e vërtet që Ballkani Perëndimor ka dhe do ketë vazhdimisht probleme të tilla, madje më të mëdha, siç e përmendi edhe parafolsi, Serbia me Kosovën kanë akoma shumë më shumë për të zgjidhur. Besoj dhe uroj që në vitin tjetër të kemi një zgjidhje në këndvështrimin tim. Mund të shkohet drejt një qasje tjetër, pra jo, është diskutuar shumë në fakt, nuk është se është ideja imja, që do shkohet drejt një bashkëpunimi ekonomik për të shuar mos marveshjet, për t'i dhënë një zhvillim të gjitha vendeve të rajonit, pra në vend të bashkimit Europian, do t'i jepet ky benefiti ekonomik i bashkëpunimit mes tyre, dhe më pas bëhen gati dhe ecet një proces paralel për të gjitha vendet. Është një proces i cili është diskutuar, është një proces i cili është përdorur dhe më përpara, kemi një precedent, i cili është precedenti i Turqisë. Bashkëpunimi i Bashkimit Evropian me Turqin është zhvilluar në baza të tilla, megjithatë e dim që Bashkimi Evropian me Turqin nuk po afrohet dhe nuk është se bashkimi ekonomik është ose bashkëpunimi ekonomik është një nga elementët kyç të bashkëpunimit brenda Bashkimit Evropian, një nga politikat kryesore, por është edhe një zgjidhje e cila mund të arrijet sigurisht nëpërmjet kësaj për të fituar kohë, por në fund të fundit ajo që duhet zgjidhur është ngërçi ndërmjet Bullgarisë, të paktën për dy vendet tona, ndërmjet Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, e cila nuk është ose i cili nuk është një problem ekonomik, është një problem me baza të tjera. Për të fituar kohë është një zgjidhje ndoshta optimale. Për ta zgjidhur duhet thjesht vullnet nga dy palët ose nga dy shtetë ose lëshime nga të paktën nga ana e Bullgarisë, por edhe e Maqedonisë së Veriut sigurisht. Zoti Rat Kocieri, e shikoni si mundësi, si një qasje që mund të përdoret nga Bashkimi Evropian për gjithë vendet e rajonit, pra për të sjellë ekonomikisht në nivelet e pranimit në Bashkimin Evropian dhe më pas të ecet me të gjitha një herësh? Realisht edhe shtetet e rajonit, po duke përfshi edhe problemin aktual të Shqipërisë dhe mashtrimisë me integrime, janë edhe refleksi i një mosqartësie edhe nga ana e Bashkimit Evropian. Pra, kujtojmë shumë shkurt si cilët Bashkimi Evropian me liberalizimin e vizave ndaj Kosovës, që një çështje është shumë e vogël, ose edhe me çështje tjera. Pra, edhe në sidomos në Maqedoni, sidomos ndaj kësaj qasje ndaj raporteve me Bullgarinë, skepticizmi ndaj Bashkimit Evropian dita ditën është duke u rrit. Pra, edhe unë personalisht jam skeptik në qartësinë e Bashkimit Evropian, thjesht tash mos futemi në ato problemet e mbrendshme të Bashkimit Evropian që i ka, se kujtojmë para shumë viteve me një vendim politik, për shembull Bullgaria dhe Rumania u pranu Bashkimin Evropian, që nëse kthehemi në kohë, kushtet dhe kriteret e BE-s, Bullgaria dhe Rumania si kanë përmbushur sot, kanë plotësuar sa mund t'i plotëson sot Shqipëria dhe Maqedonia. Pra, nëse ka një vullnet politik dhe përmes një vendimi politik, ndoshta Bashkimi Evropian këtë çështje do kishte mujt me zgjedh, do t'i kishte pranuar në pak ose si thosh gjitha shtetet. Pikërisht kjo ishte edhe pyetja ime e parë, ekziston vërtet vullneti i tyre për të ecur drejt zgjerimit apo edhe situata me pandeminë i ka bërë pak më nacionalist, po shohin më shumë ato borrin e tyre të brendshëm sesa gjithë rajonin. Po, edhe para pandemisë ka qenë kjo qasje, tash ka edhe një frikë edhe
pas largimit të Britanisë së Madhe dhe largimit të paralajmërimit të largimit të zonjes Merkel, një farë forme lideri vetëm, si thush, i fuqishëm në PE, ngjitet presidenti francez Macron dhe shihni qëndrimet e Hungarisë apo edhe shteteve të caktuar ndaj çështjeve të mbrendshme të Bashkimit Evropian dhe nëse mungon uniteti i Bashkimit Evropian, atëherë kërkohen pretekste të ndryshme që një farë forme të mos vazhdohet me zgjerimin. Dhe tani antar të BE-s ka me vetëm një ishull i vogël, si të them vendet e Ballkanit Perëndimor, që ti marrësh, qoftë nga numri i popullsisë, po qoftë edhe nga shtrirja territoriale, nuk janë sa Rumania, se më them sa Bullgaria me Rumaninë bashkë. Shohim vazhdimisht lider të Bashkimit Evropian, drejtues të institucioneve të rëndësishme, që i mëshojnë shumë faktit që kemi vëmendjen ndaj Bashkimit Evropian, jemi investitorët kryesorë, kemi dhënë ndihmën kryesore, nga frika e futjes së fuqive të tjera, Rusisë, Kinës, vendimi i djeshëm, sa do ta legjitimojnë në të ardhmen këto deklarata, këtë qasje të liderëve të Bashkimit Evropian, këtë mënyrë të folurin ndaj shqiptarëve apo edhe maqedonasve. Unë vetëm një dhamë të hulumtimeve të mëhershme flas para 4-5 viteve se të fundi nuk ka pas. Flas hulumtimeve të besueshme, komuniteti maqedonas, një nga, si thosh, popujt më të afërt që e llogarit, shtetet më mikë, e llogarit Rusinë, po pesa edhe Serbinë nga vendet e rajonit. Pra ky është opinioni edhe në Maqedoni, për shkak të shumë rrethanave historike, ndikimeve aktuale, po edhe të mediave serbe etj. Pra skepticizmi tek komuniteti maqedonas ndaj Bruxellit dhe ndaj Bashkimit Evropian është shumë i madh dhe sidomos pas premtimit që pas mbylljes së problemit me Greqinë do i hapen, se ky ka qenë premtimi, do i hapen dyert Maqedonisë për integrim dhe tani nëse Bruxelli nuk arrin që ta bind Bullgarinë të paktën në këtë fazë ta zhbllokon Maqedoninë dhe pasaj, sepse ne e dim gjithë se është edhe një rrugë e gjatë deri në antarësimin e plot prej momentit të hapjes negociatave dhe ka një hapësirë kohore që paralelisht shkojnë dy procese, pra edhe integrimi i plot i Maqedonisë dhe zgjidhja e problemit të Maqedonisë me Bullgarinë. Propozimi i Portugalisë më duket se ka qenë diçka e tillë që gjatë negociatave të adresohet dhe kjo çështje, edhe pse publikisht dhe zyrtarisht nuk është bërë ditur asnjëherë. Është e vërtetë, po paralelisht diçka e tillë në të cilën nga pjesa e Maqedonisë është pranuar, ndërsa nga Bullgaria ka një farë refuzimi në heshtje, por Bullgaria momentalisht është e përmendur edhe në fillim, meqense është në proces zgjedhor, para zgjedhor, atëherë edhe kalkulimet e qëndrimit ndaj Maqedonisë llogaritën pas zgjedhjeve. Po, zoti Çika, si e shikon ti këtë njëjtë pyetje kam sa i përket qëndrimit të Bashkimit Evropian për të qenë si një nga mbështetësit kryesorë, investitorët kryesorë në rajon në mënyrë që të mos u krijohet hapësirë fuqive të tjera dhe kjo çfarë ka ndodhur tani? Jo, politika është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme dhe në vendimet ose në zgjerimin... Se ne jemi dhe vendi më pro-europian, në qënë se po plisim për Maqedonasit dhe kemi të njëjtin fat. Ne jemi vendi dhe më pro-europian dhe më pro-amerikan, të paktën në perceptimin e përgjithshëm kundrejt në qofë se do e... Fuqive të tjera. Dy fuqive kryesore të më dha. Por nuk është se kemi më shumë fat se sa Maqedonasit në këtë proces. Pa çka kësaj. Me gjithatë, ajo që do doja të thoja është se ndërmjet Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor ka një lidhje që është e vazhdueshme në bashkëpunimin ekonomik, jo vetëm si Bashkim Evropian me këto vende, por edhe shtetet e veçanta të Bashkimit Evropian, të cilët janë investitorët kryesor në vendet e Ballkanit Perëndimor. Marrim si shembull këtu Italinë, marrim si shembull këtu Greqinë, megjithëse Greqia është tërhequr paksa pas krizës së 2008, megjithatë shikojmë tashmë të ketë një rikthim përsëri në investimet në Ballkan. Ajo që do thoja është që sigurisht Ballkani është si çdo vend tjetër, është vend i cili ka ndikime nga vende të tjera dhe nuk është vetëm ndikimi ose frika, le të themi, e ndikimit rus në Ballkan,
është gjithashtu ndikimi turk, i cili është jashtëzakonisht i përhapur në Ballkan, në vende kryesisht të cilat kanë një popullsi të identifikueshme myslimane, siç është Bosnia, siç është Shqipëria, siç është Maqedonia e Veriut. Por nuk e përmend Bashkimi Evropian se ka partner Turqinë. Është tjetër gjë, por pjesa e ndikimit ekziston. Sigurisht që nga ana tjetër është Rusia e cila shihet si kundërshtari kryesor, jo vetëm i Bashkimit Evropian, por shihet edhe si kundërshtari kryesor i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilat janë në një, le të themi, në një gardë të vazhdueshme për ndikimin e tyre, se cili vend dhe se cila fuqi ka nevojë për atë që është bekjardi i saj, obori i pasëm i çdo vendi, shtrirja e tregjeve që është tashmë në këtë sistem në të cilin operojmë të gjithë, një sistem neoliberal i pastër, është kryesoria shtrirja e tregjeve, fitimi i tregjeve, edhe Bashkimi Evropian, atë që ka si objektiv fundor është shtrirja e tregut. Në fund të fundit është ndërtuar dhe si një organizatë e cila është e bazuar mbi bashkëpunimin ekonomik, duke sjellë më pas edhe rezultatet e tjera, si që është paqja, si që është villimi, si që është bashkëpunimi ndërmjet vendeve, por në bazë të bashkëpunimit ekonomik. Kam edhe një pyetje të fundit, zoti Ratkoçeri. Mund të ndikojë ky vendim i djeshëm në zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut? Mund të ketë ndonjë ndikim negativ për kryeministrin Zaev? Duke qenë se edhe opozita e ka përdorur fort këtë çështje. Po, mund të ndikon, edhe pse sondazhet e fundit, paktën ato të besueshme, japin një farë e përsie të lehtë nga partia e zotit Zaev në raport me partinë kryesore opozitare VMRO DPMN. Mirë, po një droj ekziston edhe për te i kësaj, mund të ndikon në brenda marrëdhënieve të etnike brenda Maqedonisë, kryesisht mes komunitetit shqiptar dhe aty Maqedona, sepse shumë do të thotë i jepet një farë lloj aseti, shumë elementeve të huaja që të ndikojnë në këto raporte, nëse kjo zhagitje e zgjidhjes së këtij problemi dhe integrimeve mund të shkojnë në pafundësi, siç ishte rasti me Greqinë. Pra, droja më e madhe është në marrëdhëniet ndëretnike, sepse mund të dalin informacione të caktuara politike shqiptare që mund të thonë ne nuk mund të presim deri në padurim dhe nuk mund të jemi viktime komuniteti tjetër që të mos integrohemi në Bashkimin Evropian, si dhe ato që përmendi edhe kolegu më herët, në zemë ndikimi turk në Maqedoni është shumë më i madh sesa do kisha thonë, sidomos te komuniteti shqiptar, sesa në të gjitha vendet tjera të rajonit.